Një grup shqiptarësh në Athinë ka denoncuar në redaksin ton përmes një mesazhi se janë ndaluar nga policia greke teksa festonin me flamur shqiptar. Sipas dëshmitarëve, festa e tyre është ndërprerë dhunshëm duke shkaktuar tension dhe përplasje. Ishim duke kërcyer dhe valvitur flamurit shqiptar kur papritur forcat e policisë na urdhëruan të largoheshim. Na than: "Ikni që këtu, nuk keni leje. Ikni në shtetin tuaj." Dhe më pas nisën të na shtynin me ato mburoja të tyre, thuhet në mesazhin e qytetarëve. Sipas tyre, gjatë ndërhyrjes janë goditur dy vajza nga policia, gjë që ka çuar në reagimin e ashpër të tyre ndaj forcave të rendit. Pas goditjeve, vajzat filluan të bërtisnin policëve, vijon denoncimi. Ngjarja ka ngjitur indignat mes komunitetit shqiptar në Greqi, duke ngritur pikpyetje mbi trajtimin e tyre nga autoritetet vendase dhe respektimin e të drejtave për tubime paqësore. Incidenti vjen në një kohë kur marrëdhëniet mes komuniteteve janë të ndjeshme, duke rritur shqetësime për tensionet etnike dhe kulturore.